Allah, subhanallah. Ti shife vetën tënde. Ti shife vetën tënde. Ti vlla, jo, jo, s'gënjej. Ti ti vlla dashuni kish prej shumë vetave. Unë e ndjej dashni për 7 miliard meshkuj që ekzistojnë. Dashni romantike, jo kështu. Se s'm kam lënë në ti do eskalime çka i ki pas, edhe mos e kështu kam jetë, s'të të kështu kam jetë. Jo, di kështu kam jetë. Des për kam jetë, i kon kam jetë 25 vjet. Unë e kqyri Po shka rrit e kështu non stop kam jetë burr. Po vdes, vdes. Fal, është është e keqe me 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 kqyr kamera? Fal, është e keqe. Unë e kqyri apo më kqyr? Po të Po, kqyr, po të Po kqyr. Leo Fal. lutka, lutka. Jepi Po fort. kjo fal. Qyre, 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 qyre. Jepi Çka fort. ke ti me lutka Gjakovës? Po lutka Gjakovës më duken interesant se ti je si Jo, lutka çka, Gjakovës. çka? Po si do, gëm. A pse përmend Gjakovë? Pse s'përmend Suarek për Po shembull? Ti je Gjakovë janë Suarek. ata eskalimet. Çka cilët eskalimet? Eskalimet tua. Jo, cilët eskalimet? Apo mos e më. Ja, po pse, Hajde, çka i ke ma kundër fal. Gjakovës, hajde. Sa më ku na Ku po dati i kam ma fell? Gjakovë. Ma fell se që kjo që po e keq përdor Gjakovën. O si je do lutka Jo, Gjakovë. jo. A pse, a ka Pa- lutka pas Gjakova? shqyr, Janë si lutka. Fal, a ka lutka Gjakovë? Po. Çfarë cila janë? Aty të Ku xhamë. janë? Të xhamë. E pim ka Te një nuk cigare, ka ku ka më një shërbej kafe. tesha. Pse të xhama, domethënë ti po thu që Po ka s'ka striptiz të shumë. xhama, po çka? Jo striptiz, po që si njerëz Ja, zëtë. po çka? Në flokë të baba. Qyre, qyre, ej, pasha zotën. Qyra, po shoh që po të zeri. Mos Hajde, e çka qysh? Hajde, qysh. Hajde. A po sheh Klodi? Po Mos e thot vet si lutka Gjakovës. Po mendon si Gjakovar po dali striptiz, aty në xhama. Unë lutka, lutka sa Që, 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 striptiz. që, që dy ditë, hajde këtu, hajde. Të dy ditë. Hajde. Hajde, hajde, hajde. Shkolla thikën të Hajde. hapi. Ky thash po dokësh si Po thot lutkat e Gjakovës. Edhe tha çka, si ata që po dalin. Lutkat po aty pas shyrë se janë. Striptiz kinse, aty Ja, ka s'ka Gjakova. pa. aty. Lutka është sot që. Që, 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 që dy ditë. Kukull, oj kukull, ti kukull i po bo. se E do kukull tjetra. e Gjakovës, çka do me Çka do thonë Kukull e ajo? Gjakovës e dal para E xhamit. tash ti pi ofendon Po ofendon, meshkujt e çka? Gjakovës. Çka? Jo, unë femrat i thash. Aty Qyre, mashkët, o, aty. E fe, Jo, edhe jo, jo, femrat, a? Pupen, kukullat, se dalin kur me ble tesha. Sepse Gjakovës ky është i Rahovecit. Rob, se stave A Rovec? nuk ka Gjakovës a? Pse ky është, jo valla, ky 101 herë thotë që ky është i Rahovecit, pse ku dolet në Gjakovë, Që hajde. më Eliona të mbrojt, bravo. Jo, tu e mbrojt Gjakovën, tu e mbrojt Gjakovën, Ofendime tu e që i mbrojt pasi pas, e këto tokën e ofendime që i babës pasën tem, tu e pas. mbrojt, se jo Nuk do labe. këtë fake, më e? Jo, ka kaluar. Ofendimet këtë fake të kokën Ja, konë. s'është e vërtet. Kjo ka kaluar. Ofendimet këtë Unë fake. jam Jo, të jo, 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 jo. Fali. Ofendimet e Unë juja. jam tu e mbrojt tokën e babës tem. Bravo. Gjakova toka e babës Po, tem. Jo, sot po, Gjakova. është komuna. Babi jam në tokën, Ja, ja, toka babës tem babi është që aty ku jam banoj. në tokën e Gjakova Gjakovës, toka në jam. tokën e komunës Gjakovës. Okej, si të mbrojt, Po, tash si do kukla Edhe, Gjakovës. se edhe, ke ti me unë me Gjakovën? origjinë jam Çka nga ke me kam- komuna e Gjakovën kundër? Gjakovës. Hajde trego. Edhe, çka Çka tash? ke kundër me Çka ka të Gjakovën? bëj me Hajde trego. labin? Po shkaj të mbrojti një Po, kukull. tash. Po jo, unë e kukull. Se ti tu ime Po ndati pse, kukull. jo, po pse ti thu kukull e Gjakovës? Çka po të dhimet ky Po ty? çka ka të bëj, po ky çka? s'ka dy lidhje me Gjakovë, ky është në Jo, Rahovec. Rahovec. Ana, Ku kukull dole ti? E Ja, çashtu ja, ja, thuaj? ja, ja, pa diçka, jo, pa diçka. Jo, po ti e pa po të diçka. ofendimin, ti e po të Unë i ofendimin thash për kukulla Gjakovë. Gjakovës, kjo se ka ofendu dy muj dit, u bë ta shok. Kush e ka Kalu, tash ofendu? po Ky e folim ka prej ofendu. prajmit, prej prej të anës dhe prajmit. Unë i thash kira si kukull Gjakovës. Ti çka ka ky me Gjakovën? Unë thash kukull Çka ka Gjakovës. me kukull? Çka ke kundër? Po si kukull i bo burr. Qysh e Rrumbullak, Ja, ja, i ti dëshe kuq. me thon xhama, diçka do ke me thon që ka atin, atin ka striptiza, ku më çka ka atje. Po diçka të çudit. Kjo grupa se e ka derdh okay. Kjo grupa se janë ofendu 20 herë. Sot Ju qafën. isha vrat vërtet. Sot qafën. Vetëm një me një. Eliona ka kajt prej tina, sot e mbron. Do të thonë atin. Ofendime do më thonë. Atin, atin, Pitina. atin, Pitina. ata që dalin, atin me mushik me Niqin fare. herë. Ku është e kajtna, ku është e mbrojtna? Kur e ku mbrojt unë e Niqin herë, labin? niqin Kur e herë. ku mbrojt? Shtash. Ma tregon ma sa Shtash. që dash e mbrojt, unë ta thash kon e mbrojta që tash. Pri ardhjen teme, mos u tuti se s'bona bashkë me labin. S'kam nevojë në për labin. Në një moment fol mirë, veç e ki çu keq me ta, nuk Ofendime. do me thonë që e morë krahin. Jo, thani ju ka ofendu. Unë për Gjakov jam të fol. Unë a Se po thash në vërtet, momentin se që po i the, vërtet, se po vërtet. në Po e ki- momentin po e ki që i the, Klodin. në momentin GPS i Po Klodit. çka qa Shko çdin ti? afro Po te qa Klodi. çdin ti? Po GPS i Qa Klodit. çdin ti? Ko, Se Klodi në je ti. momentin- S'ke nevojë me lyp mo këta. Në Ko, Klodi kjo. momentin, në momentin, Tash ti të premte dera ajo femra Klodi do të përshëndet. Vazhdo. Vazhdo. në momentin, unë Çka s'po ke du me kundër vazhdu. Gjakovarëve? Gjakovarëve, Në sa, momentin dajti kam që Ja, ja, the, ti në dajti ke, jo se momentin, ke. Nga kulla Gjakovës, Që kjo, unë ajtë ku kam të kon, ku kam qenë Gjakovë. Oni far lokali me ble tesha. Ja, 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 Edhe aty se është bërë s'do. kuklla. Tesha ka dhe Rahovec, edhe Suarek. Çka ke? Gjakov, Gjakov më kujtohet një kukull se u doki si ky. Jo, a di çka ka, çka të më ta tregu. Pasha zotën. Fal. Derën ju lutem. A do e kam gabim. A din hipotetikisht po them. Ky kujton se Gjakov ka striptiz, a din? Edhe dalin Gjakovar. Po je. A di çka i çun ky Gjakovar? A din, a din e Klodi, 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 Londrim. Ky Gjakovar, më falni, zot më falni, falni gjithë. Don mi thon kise janë disa Gjakovar A shkom qenë derë. Geja, çtu. Po çto ka të ka dëshirë mi thon. Çto dëshirë mi Mbyllni thon. pak derën ju lutem. Që është turp pasha zot. Mbylle pak derën se e O kuklla Gjakovës, qite një kom. Po shko more. Qite një kom. Që e msheli, Ardit. Qite një kom. Oj kuklla Po, Gjakovës. kukla e Hollywoodit. Po. Lodri, urime jo Plusi shumë, ta. të njeri, Plusi plusi të njeri, e u ti e dërë bo, shi që- tash që- një që- bo bashkë. A di çka i Bravo. thot njeri? Ku janë bo bashkë, A di more? çka- Kjo a ka di qenë çfarë spital, merr ka pas për ty? Lobin, tash janë bo Ti bashkë. kise je Qyre, gje, qyre. edhe po lu striptiz Qyre, atje në dashnia. Dubai, ky të me të futa Urime, që ka thënë atëra. 4 për 6. Me lujt ti, a din ato, Ja, a din në po ti vjen e bo keq. për me lujt, a din në Dubai. A ban mend që të ka thënë ajo? A ban mend? A është qështu? A i bjen qështu apo gabim e kam? Jam saru me ta. E pse pi thu, unë edhe veten e du. Edhe Duhet me veten e vetën du. ata duhet i kanë. Pse, ty apo, ti apo mendon që nëse du veten, Jo, do gjeste jo. e kur se du Nuk e me vlerëson. veten? Jo. Do gjeste nuk e Jo, vlerëson. e qove larg. Jo, jo, Ludo, do- do është shumë- gjeste nuk e vlerëson jo, veten. E qove Nuk e shumë vlerëson. larg. E pse ata i njek Se po të Klodit? kallzoj unë, E mos pse i e njek mej. Klodit? E bëmi muhabet A, para. po mirë, faleminderit. E bëm atë muhabetin para. Fal, mirë. Zban mja që mja çel Bashkimi këtë e rrugë. bën ku- bashkimi, bashkimi e bën fuqi. Bashkimi Ka e bën reknaqë. fuqi. Vallai unë di femën se vlerëson veten shumë, nuk e njek një burr sa i dashuruar. Klodi, Një femën se vlerëson veten, nuk e njek një burr se ka dashni jashtë. Po më vjen keq. Eliona, Po vjen keq. bashkimi çka bën? A do me suxhuk? Fuqi. Urime grupin me Elione. Ja nuk jam. Unë vetë. Hajde se mbaj tjetrin Unë tash. vetëm po demaskoj tash po Ai tregoj tu demasku. Tënde Albës edhe Valla shumë fytyra tjerëve. jote la po më vjen keq. Po, A që? do me të kallzu shoki? Që janë A do me të kallzu shoki? Që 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 që. Hajde, Që shoki? hajde. A po të vjen keq se po ta dhëm çet fjalë? Gop. Gop. E mirë, van pizza. Mustanin. Po vjen keq po më thon diçka. Mos- Po vjen diçka. A do me të kallzu jo? Hajde, thuj. Pasha Zotën. Je zeza vetvetes. Po vallai. Në shumë sene, E vërtet. edhe Kjo ka është më të vërtet. vërtetu ku del jashtë. E vërtet. Edhe u kry puna. Je zeza, jo, Çfarë ku më mos ta u? dhonë shteflin se je zeza vetvetes se s'ke me kuptu, ke me kuptu. Në shumë sene, e bëdhimesh. Se nuk besoj si amo je zeza vetvetes, në shumë sene. Edhe ko me të penalizu shumë në të karrierën tënde. Qoftë se nuk ndryshon. O, tash qyre ki po kap, po kap lojen me gjëra të këtush. Jo, zeza vetvetes, Unë shumë sene. zeza, unë jam konë gjithmonë naiv, se kom besu gjithmonë shumë. A, a pe pushi është naiv? Shkove, ja ktheve shpinën njanit se të Nuk kanë ja pas shumë ktheva, të afër. është- është e vërteta. Nuk i drejt më ma kthy Më shpinën, fal, se unë kam ngushtë. është e vërteta. E pse pse më Po vlerësoje, një femër se vlerëson me veten nuk e ndjek një burr, shka? E, pse? Po që ajo fakt. Pse Një ludo? femër se vlerëson Pse veten, ludo e po? kupton se një burr sa është More, i zonum. A je it's në over. reziti, a je tu e di çka je tu fol. Po nuk e vlerësoj. A ka kap E do presioni t'jesh. Jo lojës, depresioni, a po çka? faktet. Po ka dalë se presioni Po, e edhe të vërtet. lënë me gabu. E vërtet është kjo. Presion? Ama Presion ki Je ti. tu di këtë presion. Jo, jo, jo. Pse unë e jo, jo, presion, jo. unë jam shumë mirë. Gjet, gjet GPT-ja, GPT-ja atina jeti. GPT-ja, GPS, tash, GPS-ja atina. vendos. Po GPS. Po, i të shfrytzu po lojë keme fitu në rregull. Ata kemi nxjerr ti jashtë, ata ti kemi nxjerr ti jashtë edhe në rregull bon. Bravo. Bravo. Ata ti je lojtare fort. Vallai, a din pse analizat tua mu si mlojnë përshtypje hiç? Janë fakt. Se analizat e tua po O, ndryshojnë me çdo O, situatë. fakt. A ti shkon i thu ti kimi qit këta O, jashtë, mu fakt. vjen Ja. e më thu ti kimi qit këta jashtë. O, fakt. Po hec vendos Një ka cilla onë Go, të mon Qofse e vlerëson vetveten, duhet me hek More, dorë. ti nuk je kërkush hiç E në shon ardhe me më Alben, thonë mu e shon që unë Alben, se sa që të bon vlerësoj. ndryshe. Kur e kum shonë Alben, se Po, unë po, s'shoh thuaj. njëri nim. Kur e Apo, kum shonë apo, Alben, apo. çka?